jam mësuar emocionit ti shpreh me të shkruar. Të flas publikisht, dhe ashtu tepër të flas për babin publikisht është e vështirë, ndaj ti e gocë fort, do t'ja dalësh të flasësh, por e bukur ashtu siç di ti. Cili jeti more burr, patjetër që për mua është do zgjidha 1 milion herë babain. Ai më ka ndikuar jashtë masë edhe me mungesën e tij. Ndoshta nuk mbaj mend, nuk kemi një kujtesë të kthjellë çfarë ka ndodhur deri në një farë moshe në fëmijëri, por unë atë e kam në nëndër gjegjet time për ato 3 vite dhe 3 muaj që unë jetova me të. Isha shumë e vogël, por mbaj mend dy sekuenca. E para është kur më mbante në timon dhe donte të mësonte makinën. Tani sa herë jap makinës, më kujtohet ai. Vërtet. Unë kam marrë krenarin, ati, edhe busqeshen, qeshe me gjithë fityre dhe me sy. Po si të bëqel? Ati të gjitha. Dhe jam e lumë të dhe ndonjëherë kur dikush e një mamit të t'i kenë gjarë mamit, të themi, jo, i kam gjarë babit. Dhe e di se sa krenar do ishte ai, po çdo hap. Kështu që e kam me vete. Një detaj tjetër i rrallë, që ai më kalon mua dhe e kemi kujtim, është kajtolina e 3 vjetorit të ditëlindjes time. Ai ishte një burr i ri në moshë për vete, i cili shkruante vajzës kajtolinë për ditëlindje. Një burr tropoje, një bab tropoje. 2 metra djalë, që shkruante vajzës një kajtolinë, sepse vajza kishte ditëlindjen. Dhe meriton të këtë për kujdesin dhe këtë delikatesën. Dhe ti quheshe e rritur, në atë moshë meritoje një kartolin. Meritoja një kartolin. Dhe kjo është kartolina e ti, të lutem ma ledzom me zërin tënë. Sa heri kthehesh dhe ledzom për të frymzuar dhe për të kujtuar atë njëri të dashur të zemrës tënde. Po, sot, kjo kartolina është në korniz, që kur unë kam ardhur në Tiranë në studime, dhe sot është në korniz tek tavolina ime e punës në shtëpi. E dashurela ime të uron babi gëzuar ditëlindjen. Unë e lexoj çdo ditëlindje, kështu që unë e marr urimin. Të uroj të bëhesh të kesh dhe 100 vjet të tjera jetë. Të uroj të kesh dhe 100 vjet të tjera jetë. Të kujtoj nga kruja, joti babi shpendit. Dhe këtë kartolin, Daniel, e lexon çdo ditëlindje. Në cilin muaj është ditëlindja jote? Në fund të tetorit. Në fund të tetorit, në vjesht, në një stin shumë të bukur. Melankolike. Melankolike, më shkon shumë për kujtimesh. Preferoj, ne e gënjejmë veten shpesh herë, e gënjejmë mendjen, jemi në gjendje të gënjejmë mendjen me situata që nuk janë reale, ndoshta unë që në fëmijëri e kam bërë një gjë të tillë në fakt. Edhe çdo ditëlindje e marr këtë urimin dhe e rilexoj dhe në çdo rast vështirësie e lexoj. Po dikon shtesh në kajtolin, ndaj është e rëndësishme, unë jam shumë natyrë romantike dhe përpiqem t'ja u bëj qefi njerëzve që kam afër për herë, me dhurata, me kajtolina, me detaje, sepse kjo është ajo çfarë ne lëm. E vërtet. Pra, askush nuk na ka premtuar asgjë përveç qastit. Këtë moto kam zgjedhur unë ta jetoj jetën, ndaj duhet të përpiqemi që atë qast ta mbushim plot. E vërtet. Dhe të gjitha të mungesën e babit, unë e kam kthyer në forcë dhe mungesa e tij ka qenë motivimi që unë duhet të arrij këtu për babin.